Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku një ëmbëlsirë shumë të thjeshtë e cila quhet paçabure. Kjo është një ëmbëlsirë e njohur që gatuhet në zonën e Korçës. Nuk e di nga e ka origjinën si ëmbëlsirë, por di të them që është një ëmbëlsirë fantastike, përgatitet shumë thjesht, nuk ju duhen shumë përbërës, por mbi të gjitha ju duhet një kohë shumë e shkurtër për ta përgatitur këtë ëmbëlsirë dhe në fund fare shija është fantastike. Mund ta përgatisni tani për festat e fundvitit ose ta ruani si recetë dhe ta përgatisni për çfarëdo lloj feste që keni dëshirë për familjen tuaj. Tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Dua t'ju them që në fillim për këtë recetë un kam përdorur 100 gram gjalp të shkrirë dhe gjysmën e paketës me petë të gatshme. Sigurisht përbërësit që u përdorni për këtë recetë varen shumë edhe nga madhësia e tepsisë ku do ta përgatisni ëmbëlsirën. Tepsia që un kam përdorur në këtë rast ka një diametër 24 cm. Nëse do ta përgatisni këtë ëmbëlsirë në tepsi më të madhe, atëherë do të dyfishoni përbërësit. Në fillim tepsinë e lyej me gjalp dhe e lëm gati dhe për këtë tepsi që unë tregova, unë kam përdorur vetëm 7 petë të gatshme baklavaje. Mund ta bëni këtë ëmbëlsirë edhe me petë të bëra vetë. Ajo që do të bëjmë në fillim është thjesht mbledhja e petëve duke i rrudhosur ato siç e shikoni edhe në video. Pra petët kapen, rrudhosen dhe vendosen në tepsi njëra pas tjetrës, siç tregohet edhe në video. Kështu do ta përsërisim procesin derisa të mbushim tepsinë. Pasi keni përfunduar me këtë pjesë, tani do të bëjmë spërkatjen e petëve sipër me gjalpin e shkrirë. I spërkasim edhe petët sipër me gjalp dhe më pas sipër petët i spërkasim edhe me arra të thërmuara. Mund të përdorni edhe lajthi apo bajame të thërmuara. Dhe tani petët do t'i fusim në furrë për të paktën 5 ose 7 minuta në 200 gradë Celsius ose derisa të shikoni që petët janë përthar pak dhe kanë marrë një ngjyrë të lehtë të kuqe sipër. Pra nuk na duhet që në këtë rast petët të piqen komplet, por vetëm sa të thahen pak sipër. Dhe ndërkohë që petët i kemi në furrë, ne do të përgatisim pjesën tjetër të recetës. Për këtë në një tas do të shtojmë 2 kokra vezë. Tek tasi do të shtojmë një gotë me kos. Gota në këtë rast është një gotë që merr 180 ml. Gjithashtu për këtë recetë do të përdorim edhe gjysmë gote me vaj. Unë kam përdorur të njëjtën gotë ku kisha dhe kosin, pra gjysmën e gotës që përdora me kos e kam mbushur me vaj gjelle. Më pas tek tasi do të shtojmë edhe një paketë të gatshme me puding vanilje. Në vend të pudingut të vaniljes mund të përdorni edhe një paketë të gatshme me krem karamel, si të keni dëshirë. Gjithashtu, për ta bërë më të fortë esencën e vaniljes, unë kam shtuar edhe një lugë çaji me vanilje tek tasi, si dhe një lugë çaji me baking powder ose pluhur që përdoret për pjekjen e ëmbëlsirave. Do i trazojmë të gjithë përbërësit së bashku me një tel kuzhine derisa të shikoni që të gjithë përbërësit kanë marrë një formë homogjene. Në këtë rast, për këtë ëmbëlsirë nuk do të përdori miell. Dhe kur shikoni që të gjithë përbërësit janë trazuar mirë dhe nuk kemi më kokriza të pudingut në tas, tani tek tasi do të shtojmë edhe 4 pjesë lugë gjelle me arë të thërmuara. Kjo është në dëshirën tuaj, por më besoni që ëmbëlsira në këtë mënyrë del edhe më e shijshme. Dhe kur masën në tas e keni gati, e keni trazuar ashtu siç duhet, tani do të heqim nga furra edhe petët, të cilat i kishin futur thjesht për të përtharë. Do të shikoni që petët në pjesën e sipërme sa kanë filluar që të marrin një ngjyrë të lehtë të pjekjes dhe në këtë pikë sipër petëve do të shtojmë edhe masën e pudingut që kemi tek tasi. E niveloni mirë,
po të doni mund ta ngacmoni nga pak me pirun në mënyrë që të futet në pjesën e brendshme të petëve. Dua t'ju theksoj që gjithmonë këta përbërës që unë kam përdorur janë në varësi të tepsisë ku unë e kam përgatitur ëmbëlsirën. Tepsia ime është e vogël, prandaj dhe përbërësit për këtë recetë janë përgjysmuar. Nëse këtë ëmbëlsirë do ta përgatisni në një tepsi më të madhe, atëherë përbërësit do t'i dyfishoni. E fusim sërish tepsin në furrë dhe këtë herë do ta lëm që të piqet ëmbëlsirën për të paktën 20 ose 25 minuta në 200 gradë Celsius, ose derisa të shikoni që ëmbëlsira sipër do të marrë atë ngjyrën e kuqe të bukur të pjekjes dhe njëkohësisht të shpjekur edhe në pjesën e brendshme të saj. Dhe kur ëmbëlsira është shpjekur ashtu siç duhet, ne heqim nga furra, e lëm pak që të ftohet dhe më pas mund ta prisni sipas formës që keni dëshirë. Gjatë kohës që ëmbëlsira ftohet, ne do të përgatisim edhe shërbetin që na duhet për këtë ëmbëlsirë. Për shërbetin në këtë rast unë kam përdorur 2 gota me sheqer dhe 1 gotë e gjysmë me ujë. Gjithashtu për këtë recetë unë kam përdorur edhe kanellë. Kjo është në dëshirën tuaj, por përdorimi i kanellës i jep kësaj ëmbëlsire një shije të veçantë. E vendosim shërbetin që të marrë val në zjarr mesatar për të paktën 5 ose 7 minuta, ose derisa të shikoni që shërbeti ka marrë një trashësi mesatare. Tani shërbetin e heqim nga zjarri dhe e lëm që të ftohet pak. Kur ëmbëlsira është pothuajse e ftohtë dhe shërbeti është akoma i ngrohtë, ne shërbetin do t'ja hedhim në ëmbëlsirës sipër. Dhe më pas e kam lënë ëmbëlsirën që ta pi të gjithë shërbetin që unë i kam hedhur sipër. Duke qenë se unë në këtë rast ëmbëlsirën e kam përgatitur në një tepsi të vogël, pjesa e pudingut ka kërcyer më sipër pjesës së petëve, por nëse këtë ëmbëlsirë do ta përgatisni me përbërës të dyfishuar dhe në një tepsi më të madhe, atëherë do të jetë pjesa e petëve ajo që do të mbizotërojë në pjesën e sipërme të tepsisë. Megjithatë, e rëndësishme është që kjo ëmbëlsirë në fund fare, sido që ta përgatisni, ka një shije fantastike. Pas disa orësh, ëmbëlsirën e keni gati për ta servirur për familjen tuaj. Është një ëmbëlsirë e veçantë, është shumë e thjeshtë për të përgatitur, siç e pat edhe vetë, me shumë pak përbërës, ju merr shumë pak kohë për të përgatitur në kuzhinë dhe më besoni që pasi ta përgatisni do të bëhet pjesë e ëmbëlsirave të preferuara për ju dhe familjen tuaj. Unë e solla si ide tani për rastin e festave të fundvitit, ju mund ta përgatisni për familjen tuaj ose mund ta ruani si recetë dhe ta përgatisni kur të keni dëshirë. Shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abonoheni në kanalin tim, si dhe të shtypni cilën e vogël në nash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Bashkë të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë ju uroj të gjithëve gëzuar festat, mbarësi, shëndet dhe lumturi në familjet tuaja. Faleminderit të gjithëve që keni qenë pjesë e gatimeve të mia përgjatë gjithë këtij viti. Do të shihemi sërish në janar. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.